Shkues të nderuar mirë mbrëma. Kuvendi Komunali Feris ajtë nuk i ka dhënë në dritën jeshile procesit e emërtimit të rrugëve dhe sheshëve në komunën e Ferizajt. Me propozimin e opozitës, ky vendim është shtyer për përbërjen e re të kuvendit. Me këtë propozim nuk u pajtua grupi kuvendor i LDK-s. Në seancën e fundit të kuvendit të Ferizajt për këtë mandat, u mor vendim për kompensimin e shoqatave të viktimave civile dhe të zhdukurve me nga 450 euro. Kuvendi Komunali i Ferizajt në seancën e sotme nuk i ka dhënë dritën jeshile propozim vendimit për emërtimin e rrugëve e sheshëve të komunës së Ferizajt. Fillimisht shefi i grupit kuvendor të PDK-s Mustaf Grainca kërkoi që kjo pikë e rëndit të ditës të hiqet dhe t'i lihet përbërjes së re të kuvendit. Grainca tha se nuk është momenti dhe koha e duhur për të marrë një vendim të tillë pikrisht në seancën e fundit të kuvendit, e cila siç tha ai, duhet të ishte më tepër si solemne. Jemi një moment politik i cili me të drejt e përjashton këtë pikë të rendit ditës për të diskutuar dhe për nxjerrë vendim. Sepse kjo pikë e rendit ditës në përmbajtjen e saj përfaqëson ndjeshmërinë e qytetarëve të komunës sonë sa i përket emërimit të sheshëve dhe të rrugëve të qytetit. Do dua që në emër grup parlamentar të falenderoj Komisionin si trup e kuvendit komunës që ka vërë punë që këllëshishën në gjithat procesin e emërimit të ri emërimit të sheshëve të rrugëve. Por sot kërkoj edhe nga antarët tjerë të kuvendit që të reflektojnë ashtu si që përreflektojnë grupi parlamentari i Partisë Demokratike që të shtym për legislaturën e re këtë pikë të rendit ditës duke arsituar momentin politik për cilin po kalojmë dhe duke pasur bazën më të fuqishme të shtyrës saj emocionet e qytetarëve të komunës sonë që lidhen pikërisht me këtë rendite. Propozimin e PDK-s e përkrahën edhe grupi kuvendor i lëvizjes vetëvendosje e këshilltar të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës. Sipas tyre, ky proces është më mirë t'i lihet legjislativit të ardhshëm për ta analizuar. Edhe ne mendojmë që kjo pikë e rënditës duhet të lihet për përbërjen e ardhshme të asamblesë komunale, për shkak se kemi dashur disa herë që ky propozim i komisionit të vijë për votim në seancën e kuvendit, mirë po deri tash nuk ka ardhur, po besoj që nuk është koha e duhur që ta votojmë për faktin që jemi javë vetë para zgjedhjeve komunale dhe po mendoj që ka familje që do të preken nga këto emërtime për shkak se edhe kryetari i komisionit e tha që nuk kanë arritur që disa rrugë në disa fshatë rase lagje të qytetit që t'jenë dakord shumica e banorëve që jetojnë atë pjesë. Për këtë arsye unë besoj që komisioni i ardhshëm do të merret me shqyrtimin e secilit rast veç e veç dhe kur cilët në kuvend komunal vërtet ketë një unanimitet të plot të komisionit dhe kuvendi si organ legislativ më i lartë dhe të merë vendimin. Edhe unë kryesus jam për mohikës kjo pikë për rendit ditës. Ka shumë ankesa që 3 vite janë vendosë tabela, tash këto në që shpesho me në listën, mu hjek ato tabela, që 3 vite u shkru adresa aty në persona, që janë me ftyra më eminente të historisë tonë, tash po kërkojnë anë me hjek, mi hjek ato. Unë jam për me shty këtë pikë të rendit ditës, ku vende a shumë letë vendosë, a letë të shqenë biografinë e si cilit vëtë e vetë. E këshilltari i LDK-s Njerish edhe kryetari i Komisionit për emërtimin e rrugëve dhe sheshëve të komunës së Ferizajt Fadil Halili tha se 99% e këtij procesi ka përfunduar dhe se sipas tij nuk ka nevojë të shtyhet votimi i kësaj pike. Pak më duket e habitshme nga kolegët e Partisë Demokratike për arsye se ne si komision kemi punu me një unanimitet plot dhe realisht ne kemi një 3-4 mos marveshje dhe kemi planifiku si komision që ato raste ku kemi mos marveshje të shtymi, nuk kemi nevoj të shtim konflikt familje dhe se lagjët e caktuara, që të tjerat janë me një unanimitet plot edhe nuk kemi nevoj të shtymin si proces. Përndu ishë për ato tjerat, kuvendi është ai i arshëm që komunësit njërët, po me gjithë ato në mëndaj, masë është një punë e kry me 99%,
me një unanimitet plot, gjithë antarëve nga gjitha partitë politike, unë mendoj se duhet procedurat të kalojnë kuvend. Faleminderit. Në mbledhjen e fundit të kuvendit komunal për këtë mandat, me 38 vota pro, është miratuar edhe propozimi i tre antarëve të kuvendit, Nusret Sulejmanit, Sulejman Zekës dhe Bashkim Fazliut, për kompensimin e shoqatave të viktimave civile dhe shoqatës së personave të zhdukur në shumë prej 450 eurove. Po kam një propozim, do thot, i cili propozim ka orën nga shoqata e invalidëve dhe viktimave civile të luftës Kosovës, ku në mbledhjen seancën e kalume, do thot, kjo shoqatë si pas tyre kanë dhe, do thot, e janë shkalume. Kjo shoqatë funksionën që nga viti 2003, do thot, është e registruar, funksionën në gjitha, do thot, edhe dhe Ministrisë, do thot, Aleksandrës Ministrisë për shtetit lokal, certifikatën e regjistrimit dhe vendimin e kandidatit i cili o heqë këtë shoqatë. Prandaj, për mos mi u morë kohë, unë propozoj që kjo pikë e renditës të futët në renditës dhe ju kësha lutë që të votohet, pasi që nga zakonisht trëmbetojmë që jemi thirrur për një mbrojt interesat e qytetarëve. Unë dola edhe mi dhomë për kroje propozimit të kalu, sikur edhe në seancën e kaluar, për të futë në rendite, edhe për kroje e shoqatës viktimave civile, po po ashtu edhe propozimi që kam posë edhe në jene kaluqit për kratë edhe shëqota e personave të zhdukur gjatë luftës. Me këtë rast, ne e bëjmë e përfshim komplet kolozhin e luftës së fundit të muqipës. Ky propozim u përkra edhe nga kryesuesi i kuvendit komunal të Ferizajt Farukuri. Është plëtsisht me propozim e vend, sepse kategoritë viktimat civile luftës kanë qenë deri tash në krahasim me kategori tjera më të diskriminuara, edhe kështu që kërkoj që kjo pikë e rendit të ditës do të votohet natyrisht nëse e herë në rendit ditës. Po në këtë seancë, kuvendi i Ferizajt miratoi edhe propozim vendimin për shpërndarjen e druve të zjarrit. Krejt në fund të seancës së sotme, këshilltarët komunal të kësaj legjislature u kujdesën që të kenë një fotografi të përbashkët si kujtim nga ky mandat. Në oborrin e qendrës kryesore të mjekësisë familjare në Ferizaj është vendosur gurthemeli i qendrës së skriningut shëndetësore, cila parashihet shërbej për preventiva shëndetësore. Në aktin e vendosjes së gurthemelit, drejtues të shëndetësisë ferizajase kanë thënë se me këtë qendër ekzaminimi i smundjeve kanceroze tek femrat do të jetë më i lehtë. Ata kanë paralajmëruar plotësimin e kësaj qendre me staf mjekësor, ndërsa kanë thënë se aparaturat tashmë janë të siguruara. Qendra e skreningut do të ofrojë shërbime shëndetësore, të cilat kanë për qëllim preventiven e sëmundjeve të rrezikshme kanceroze, është thënë sot me rastin e inaugurimit të punimeve për ngritjen e kësaj qendre. Me këtë rast, drejtori i shëndetësisë dhe mirëqenies sociale, dr. Borim Karameta, tha se ky objekt i ka munguar qytetit të Ferizajt, ndërsa nevojat për të kanë qenë shumë të mëdha. Ka shtuar se në këtë qendër do të bëhen të gjitha ekzaminimet dhe se kjo përbën një rast të veçantë në nivel nacional. Besohet se në këtë qendër do të krijohet edhe pap testi për të gjitha femrat ferizajase. Dhe sot këto po bëjmë gurthemelin e një objekti në të cilën do të akomodohet papa testi, ku aparaturën veç e kemi si aset në shëndetësinë tonë, në objektet e ÇKMP-s, dhe tani sa po të përfundoj kjo objekt, do të angazhohet edhe patologu dhe ginekologu dhe do të bëhet trajtimi dhe ekzaminimi, gjithashtu edhe identifikimi i hershëm eventual i karcinomës qafës së mitrës, e cila së bashku me karcinomën e gjirit janë dy shkaktarët më të mëdhej në botë që po marrin jetën e gjinisë femërore. Këtu do të bëhen të gjitha ekzaminimet dhe është rast i veçantë në nivel nacional që për herë të parë po bëhet në Ferizaj. E nga ona tjetër, drejtoresha e qendrës kryesore të mjekësisë familjare Ibadete Bucaliu tha se të gjitha femrat që nga mosha 22 vjeçare duhet të nënshtrohen kësaj metode për identifikimin e hershëm të shenjave të kancerit në qafën e mitrës.
Domethënë metoda e pap testit si metodë screeningu është një ndër metoda që ku femnat prej moshës 22 vjeçore është mirë ti nënshtrohen kësaj metode për identifikimin e hershëm të shenjave apo simptomeve të hershme të smundjes së kancerit në qafën e mitrës. Është metoda më e lehtë, më e lirë edhe më pak invazive që do të kishë shkaktu ndë një shqetësim të se cila femër, se këtu i nënshtrohet në femrat e ekzaminimit të paptestit, që do të shkakton të ose do të kishtë ndë një proces pak më të fështirë. Për thëmë, kërkesat është, duhet femrat prej moshës 22 vjeqore ti nënshtrohen metodës së skreningut. U bë e ditur se ky objekt do të përfundoj brenda këtij viti dhe me njëherë do të filloj edhe punën e saj. Deri në inaugurimin e kësaj qendre, zyrtarët kanë thënë se do të plotësohet edhe kuadri profesional. Vlera e këtij projekti kap shumën e 23.000 eurove. Lidhja Demokratike e Kosovës ka mbajtur tubim qendror para elektoral në Ferizaj. Kandidati i kësaj partie për kryetar të Ferizajt Muharrem Sfarqa para mira simpatizantëve të LDK-s, tha se i duhet edhe një mandat tjetër që të vazhdoj të realizoj projektet strategjike dhe të përmbush vizionin e ti programor. E ndërsa kreu i LDK-s Isa Mustafa tha se qytetarëve të Ferizajt nuk po pritet që Sfarqën ta kenë sërish kryetar të tyre. Lidhja Demokratike e Kosovës mbajti tubim qendror para zgjedhor në sallin e sporteve Bill Clinton në Ferizaj. Para mira simpatizantëve të LDK-s, kandidati për kryetar të Ferizajt Muharrem Sfarqa rikujtoi investimet e shumta që i bëri në mandatin e parë qeverisës. Njëkohësisht ai kërkoi votën e qytetarëve edhe për një mandat të dytë për siç tha që ta përmbush vizionin programor. Kam marrë lloj-lloj sugjerimesh e këshillash dhe në fund kam vendosur ta dëgjoj qytetarin e Ferizaj. Kam vendosur të jem edhe për 4 vite krah bujkut në Prelez, Rahovic, Softaj, Papaz, Tërn, Greme, Balaj, Komoglave, ku do tjetër. Kam vendosur të jem krah mësuesve dhe nxënësve, pra në pleqve dhe njerëzve në nevoj, kam vendosur të nxjerr kampion në shumë sporte, ekipe dhe individë. Kam vendosur ta bëj Ferizajn qendër kombëtare të kulturës, siç e kanë vlerësuar dhe kanë gjetur për ta vizituar në gjeografinë e Kosovës si qendër kulturore, madje edhe gjenitë e letrave shqipe, siç ishte Ismail Kadare. Kam vendosur të jem krah biznesit vendës dhe që secili prej jush të ketë një vend pune. Kush e shesë sot Ferizajn, vështirë do të njohme pas 4 vjetëve, sepse Ferizaj edhe në këtë plan do të ketë suksese të jashtë zakonshme, do të ketë biznese të shumëta dhe të sukseshme si themelet zhvillimit ekonomik dhe të punësimit. Por kandidati për kryetar të Ferizajt Sfarqa nuk la pa kritikuar kundër kandidatet e tij, duke thënë se nuk janë të denjë për të udhëhequr me komunën. Të lidhur për t'i thënë jo bandave në Ferizaj, për t'i thënë jo në ndokës dhe kandidatve marionetat të shefave të tyre që bazën e kanë të krimi që ka uzurpuar Kosovën gjithandej. Për t'i thënë jo atyre që janë zirë në pëdrumet e shikut që është patroni tyre i vërtet. Për t'i thënë jo atyre që janë vetëm turist në Ferizaj. Të lidhur fort kemi qenë para 4 vitesh kur të gjithë bashk patëm demoluar bandat dhe nëntokën që kishte uzurpuar Ferizajn dhe sot të lidhur edhe më fort do t'i shbëjmë edhe rrënjët e tyre për të çliruar përfundimisht. Lidhja jon është e fort. Këtë po e ndjej edhe sot bashk me ju në këtë bim impozant dhe mallështor. E kreu i LDK-s Isa Mustafa aftoi qytetarët që të votojnë kandidatin Sfarqa nga se sipas tij ai ditë të punojnë ndershëm. Fitoria është e jona, fitoria është e Lidhës Demokratike, fitoria është e Muharrem Sfarqës bashku me ju. Lidhja Demokratike e Kosovës prezantoi edhe 45 kandidatët që garojnë për këshilltar komunal të Ferizajt. Kandidati i PDK-s për kryetar të Ferizajt Agi Maliu mbajti takim para zgjedhor me banor të fshatit Gremet të Ferizajt.
për t'i dhënë përkrahjen programit të tij zhvillimor kishin ardhur qindra e qytetarë të kësaj zone. Kandidati i PDK-s Agim Aliu tha se prania e banorëve në këtë tubim ja konfirmoi fitoren e zgjedhjeve lokale të 22 tetorit. Kandidati i PDK-s për kryetar të Ferizajt Agim Aliu fushatën para elektorale vazhdoi me një takim me banorët të fshatit Gremet të Ferizajt. Për t'i dhënë përkrahjen programit të tij zhvillimor kishin ardhur qindra banorë të kësaj zone. Kandidati Aliu u zotua si numri 94 do të jetë fundi i qeverisjes në komunën e Ferizajt. Faleminderit që po i dhuni po këtij ekipi këtu që janë prapa meje. Faleminderit që po i dhuni po këtij ekipi që janë këtu dhe që janë mbështetësit e mi. Por para se të vim këtu në Greme për të marrë po në madhe për numrin 94 dhe për Partinë Demokratike, ne kemi shëtitur në çdo fshat të komunës Ferizajt, në çdo lagje të qytetit Ferizajt, dhe në çdo lagje të qytetit Ferizajt dhe komunës Ferizajt na kanë thënë po. I kanë thënë po numërit 94, sepse numëri 94 është numëri i dignitetit, është numëri i barazisë, është numëri i mirëqenies sociale, është numëri i qytetarëve të komunës Ferizajt, është adresa e qytetarëve të Ferizajt. Fundi i pabarazisë, është fundi i keqeverisjes, është fillimi i drejtësisë dhe barazisë për qytetarët, është kthimi i pushtetit në duart të qytetarëve, sepse vetëm numri 94 e bën të. Numri 94 është vetë qytetari. Prandaj, i thoni ju po numri 94, ashtu si që thanë po dhe si që po i thonë po gjithë qytetarët e komunës Ferizajt. Kandidati Aliu gjithashtu shpalosi programin e tij zhvillimor, për cilin si shta i kanë thënë po gjitha komunitetet e shoqërisë. Kanë thënë po të rinjtë dhe të rejat e Ferizajt, po i thënë po të rinjtë dhe të rejat e Gremës dhe Kësojone, po i thënë po, sepse programi ynë është programi më i mirë për të rinjtë dhe për të rejat e Ferizajt, sepse është program për punësimin e tyre. Ne kemi fondin e punësimit, ne kemi program të veçantë për 33, ne jemi ata që mendojmë dhe kemi planin konkret. Kemi 6 pika të programit të Partisë Demokratike, ku 33 do të kemi mundësi punësimit. I kanë thënë po programit tonë prindërit, i kanë thënë po sepse ata duan shkollat të pastërta, ata duan shkollat të sigurta, ata duan të kenë siguri fëmijët e tyre, sepse ne do të ndërtojmë trotuare, ne do të bëjmë sigurinë e tyre në çdo cep komunës Ferizajt. Prandaj i thojmë po prindërit, i thojmë po prindërit, sepse ata do të kenë në rol aktiv në shkolla, do të kenë në rol aktiv në përzgjedhjen e drejtorëve. Në këtë tubim në fshatin Gremet të Ferizajt u prezantuan edhe kandidatët e kësaj zone që garojnë për këshilltar të kuvendit komunal. Kandidati për kryetar të Ferizajt nga radhë televizijës vetëvendosje Paton Topalli, shoqëruar edhe nga nënkryetari këtij subjekti Dardan Sejdiu, gjatë ditës kanë realizuar një ecje për gjatë sheshit të qytetit, me rast kanë takuar qytetarë dhe kanë biseduar për platformën zgjedhore që ofron ky subjekt. Kandidati Topalli ka thënë se ecimi pikave programore gjatë qeverisjes së tij do të bëhet në bashkëpunim të ngushtë me qytetarët. E në anën tjetër edhe Dardan Sejdiu ka folur për një transformim rrënjësor të Ferizajt që pritet të bëhet në qeverisjen e Paton Topallit. Kandidati i lëvizjes vetëvendosje për kryetar të Ferizajt Paton Topalli, aktivitetin elektorale ka zhvilluar gjatë ditës me një ecje përgjatë sheshit të qytetit. Gjatë bashkëbisedimit me qytetarë, tërkohën ka qenë i shoqëruar nga nënkryetari i këtij subjekti Dardan Sejdiu, përsa gjatë një prononcimi ka thënë se programi i tij qeverisës është i fokusuar në 12 fusha, ndërsa ka veçuar 3 prioritete kryesore: arsimin, shëndetësinë dhe urbanizmin. Ka shtuar se qeverisja e tij do të bëhet në bashkëpunim me qytetarët dhe se ndryshimi nis me ta. Sot kemi dalë për të takuar me qytetarë, ne do të qeverisim së bashku me qytetarë, edhe kur vjen puna për ndarjen e buxhetit do ta bëjmë së bashku me qytetarë dhe jo siç është bërë deri më tani. Kemi një mbështetje jashtëzakonisht të madhe, kjo mbështetje po vërehet edhe në takimet me qytetarë, edhe në takimet që kemi në lagje apo në fshatra. Pra është një entuziazëm shumë i madh, edhe një përpjekje e madhe, edhe një shpresë shumë e madhe për ndryshimin në komunën e Ferizajt. Nesër në
do të kemi tubimin e madhi cili organizohet këtu në qendër qytetit. Kështu që jemi shumë optimist, kemi një mbështetje jashtëzakonisht të madhe. Aja që më pëlqen më shumë të është kudo që kam takuar grupe ndryshme të interesit, mjek, inxhinier, gazetar, artiste, sportiste, të gjithë dëshirojnë ndryshimin, po aq më shumë kanë edhe ide konkrete se si duhet të duket ndryshimi, kështu që jam shumë optimist që së bashku me ta kemi me realizu atë që presim prej ne qytetarët e komunës tonë. Në anën tjetër, edhe Dardan Sejdiu ka thënë se Ferizajt i duhet një njeri me profilin që e ka kandidati Topalli, ndërsa ka vënë në dukje se entuziazmi sapo vije po shtohet jo vetëm në Ferizaj, por edhe në tërë vendin. Ka thënë se programi i Fatonit prek të gjitha pikat që Ferizajin e çojnë në një transformim rrënjësor. Në fakt, dihet tashmë që në komunë të Ferizajt ka nevojë për transformime të mëdha, dhe këto transformime ndodhin vetëm me një program i cili është i qartë, i cili shpërfaq në mënyrë të drejtë dhe konkrete hapat dhe masat që duhen në ndërmirën që ky transformim të ndodhë. Zoti Topalli është tashmë në fushatë e cila në fakt i jep një ofertë konkrete secilit Ferizajas, veç e veç po edhe qytetit dhe komunës në përgjithësi. Mendoj që me datën 22 tetor Ferizaj do të bëj vendimin e duhur, do të vullos fitoren që i kemi pas me 11 qershor dhe zotin Topalli do ta kemi kryetar komune e me çrast edhe unë edhe shumë prej aktivistave do të mundohemi që kemi për krahti gjatë gjithë mandatit. Pra, një kryetar me një mandat të plot dhe me përkrahje të njerëzve që duan Ferizajin e që kanë edhe dëshirë, edhe vullnet, e bëvesoj shumë edhe kohën që të ndihmojnë Fatonit dhe ekipit që Ferizajin të vendosim në binar të drejtë. Ky subjekt po vazhdon fushatën elektorale me aktivitete të ndryshme. Tubimi i madh për mbytës i fushatës zgjedhore të këtij subjekti pritet të mbahet nesër. Në kuadrë të fushatës elektorale, kandidati për kryetar të Ferizajt nga partia e Shkalimve për Integrim dhe nga partia liberale egjiptiane Qazim Rahmani, para simpatizantëve të ti shpalosi programin qeverisës për mirëqenje sociale, shëndetësi, kulturë të tjerë. Mbështetjen e votuesve për kandidatin Rahmani e kërkoi edhe kryetari i Pajis, Hetem Arifi. Kandidati i partisë a shkallinjeve për integrim për kryetar të Ferizaj Qazim Rahmani, i cili për zgjedhjet lokale të 22 tetorit, garon me listë përbashkët me Partinë Liberale Egjiptiane, para simpatizantëve të këtyre subjekteve paraqiti programin e tij qeverisës për mirëqenje sociale, shëndetësi, kulturë e të tjerë. Data 22 është një ditë e cila vendoset për 4 vjet që ky popull Ferizaj me pas lider, vendimarës, lider fjallës, lider pesës, lider bashkimit, lider punës. Angazhimi i partijës a shkallime për integrim për Ferizaj dhe i partijës liberale e gjipjone do tjetë që popli jonë të ketë mirëqenje më të mirë për 4 vitet e arshme. Të ketë shëndetësi më të mirë, të ketë rinia, aktivitete, qendra sportive, qendra rinore më të mirë. Kënë aty ku mundën dhe aty ku duhet me shfrytëzu. Jo të jemi vegjëlet e tjerë. Jo të jemi atate cilët që janë bojmë stracat e tjerë. Por na jemi atate cilët vendosën për popën të. Atate cilët mes me Facebookave po mundohen me bashkuket popën. E kanë vetëm syje faqe dhe e kanë milion qutë njerëzit notën se tjerë s'po din shka me banë. E kryetari i partisë a shkallinjeve për integrim Hetem Arifi kërkoi mbështetjen e votuesve për kandidatin e tyre për Ferizajin Qazim Rahmanin. Arifi tha se Ferizaj tashmë ka dëshmuar që di të bëj zgjedhjen e duhur. Ju jeni ata që keni dëshmuar që populli tëm bashkim, populli i bashkuar, i unifikuar, pa tjetër nuk ndryshon gjendja e komunitetit për deri sa ne nuk jemi të bashkuar. Në këtë rast, Ferizaja ka dëshmu këte. Ferizaja ka dëshmu sepse Partia e Shkallimeve për Integrim dhe Partia Liberale e Egjiptiane janë një përfiturën e madhe për 22 tetor. Unë as pak nuk dyshoj përfiturën e madhe për 22 tetor sepse ju gjithmonë prej vitit 99 deri më tash e keni dëshmu vetëm Ferizaj.
Partia e Shkallinjeve për Integrim e Partia Liberale Egjiptiane prezantuan kandidatet për asambleist për zgjedhjet lokale të 22 tetorit. Të ndëruar shikues, këtu është fundi këtij Fakte Plus. Ju falenderoj që na keni ndjekur dhe natën e mirë.